Posate, pas një pune njëvjeçare të bërë për një reformë të re në përputhje me interesat e qytetarëve, Edi Rama për shkak të projektit të tij krejtësisht elektoral, ku ndër të cilat bashkon Rrogozhinën me Kavajë, me shpresë se do mund të ndryshojë përbërjen elektorale. Bashkon Prenjasin me Librazhdin. Bashkon Memaliajn me Tepelenën. Këlcyrën me Përmetin. Dhe një seri bashkish të tjera vjen ndërpret debatin dhe urdhëron papritmas votimin pa debat të të gjitha akteve antiligjore që janë paraqitur sot. Dëshmi kjo e një narkodiktatori që nuk respekton kushtetutë, as institucione dhe asgjë tjetër përveç vullnetit të tij të lig dhe përpjekjeve për të bërë gjithçka në mënyrë që të manipulojë zgjedhjet dhe të ruajë pushtetin. Dënoj me forcën më të madhe, bëmë një përpjekje të jashtëzakonshme, siç e patë ju, kemi që në ora 10 që trajtojmë problemin e protestës dhe problemin e reformës, por ndaj të dyjave, Partia e krimit ka një qëndrim totalisht bllokues dhe armiqësor.